Pushimet përfunduan në tragjedi për 22 vjeçaren nga ngeci çanta në ashensor, e reja humbi jetën. Një 22 vjeçare nga Australia humbi jetën tragjikisht të premten në 30 janar në një vend pushim skish në Japoni, ku përfshi në një aksident fatal një ashensor skish ndërsa po bënte snowboard. Ngjarja ndodhi në një resort në qytetin Otari. Viktima Brokday, me origjinë nga Queenslandi i Australisë, ndodhi me pushime me miqtë e saj. Sipas autoriteteve lokale, aksidenti ndodhi në momentin kur ajo po zbriste nga ashensori i skive. Ripi i çantës së saj u ngec në mekanizmin e ashensorit duke penguar të shkëputej nga pajisjet. Stafi i resortit aktivizoi menjëherë butonin e emergjencës për të ndalur sistemin, por përpjekjet për ta liruar u vështirësuan pasi çanta e shpinës mbeti e lidhur fort me trupin e saj. Gjatë minutave kritike, 22 vjeçaria u zvarit disa metra në dëbor pa mundur të çlirohej. Kur ekipet e emergjencës arritën ta nxjerrin, ajo kishte pësuar arrest kardiak. Vajza u transportua me ambulancë në spital, por mjekët nuk arritën ta shpëtonin. Vdekja e saj u konfirmua më vonë nga autoritetet. Departamenti Australian i Punëve të Jashtme dhe Tregtisë konfirmoi vdekjen e 22 vjeçares dhe bëri të ditur se familja po mbështetej nga ambasada australiane në Japoni. I shprehim ngushëllimet tona më të thella familjes në këto kohë të vështira, thuaj në deklaratë. Pas incidentit, resorti dhe operatori i ashensorit kërkuan ndjesë publike dhe njoftuan nisjen e një hetimi të brendshëm për të zbardhur shkaqet e aksidentit dhe për të rishikuar protokollet e sigurisë. Sistemi i ashensorit me kapacitet deri në 1000 persona në orë mbyll përkohësisht. Ngjarja ka rihapur debatin mbi sigurinë në sportet dimërore, veçanërisht rreziqet që lidhen me përdorimin e çantave të shpinës dhe pajisjet ndihmëse gjatë përdorimit të ashensorëve të skive. Ekspertët paralajmërojnë se aksesorë të tillë mund të përbëjnë rrezik serioz nëse nuk përdoren sipas rregullave të sigurisë.